Topulli. Mbi emrin mund ta kesh si njeriu me top, po je më i urti këtu në panel sot. Romantin, ja. Për çfarë je dhe si je dakord me sa dëgjove deri tani? Sigurisht në fjalë unë besoj se të dyja, nuk besoj se ka mos përputhje nga ajo që u tha nga panelistët, Marlindi apo Iliri. Është vërtet që ka një konflikt. Këtë me fjalë nuk mund ta zëm dielli me shosh. Ka pas një konflikt ndërmjet drejtuesve të komunitetit musliman dhe palës turke për shkak se Turqia e konsideron se drejtuesit e komunitetit musliman të Shqipërisë si përkasin grupimit apo organizatës së Fethullah Gülenit. Dhe kjo është evidente dhe pavarësisht se e mohon ose nuk e mohon myftiu apo kryetari, ne e dimë të gjithë, sepse njohim njëri-tjetrin shumë mirë. Ashtu siç ne njohim neve, njohim të dha ai përkasin këtij grupimi. Por në këtë rast kemi të bëjmë me xhamin e cila ngeli peng për kaq kohë pikërisht sepse Turqia nuk donte t'ia dorëzonte drejtuesve të këtij komuniteti dhe xhamia është pronë e këtij komuniteti. Sigurisht, dhe do të ngelet pronë e komunitetit se xhamia aty nuk lëviz nga tokë, s'ka për të lëvizur dhe siç u tha, me fjalë është në pronë e komunitetit dhe leja e ndërtimit është dhënë komunitetit dhe do të drejtohet nga një drejtues i cili është pjesë e institucionit të komunitetit. Pra që është gazmen teqe, meftia e Tiranës. Kjo zgjidhje është par si domosdoshme dhe kam përshtypjen se është propozuar nga pala turke. Është propozuar nga pala turke. Pse e preferuan në këtë rast? Sepse ata nuk duan të dorëzojnë drejt për drejt drejtuesve të këtij institucioni të cilët ata akuzojnë se janë pjesë e grupimit të Gülenit. Okej, po. Për Gülenin sa të them Fetos, është term turk më tepër. Dhe u zgjodh një zgjidhje ndërmjetëse i cili myftiu i Tiranës, duke qenë se nuk i përket këtij grupimi, por është një pjesë e institucionit, atëherë do të krijohet një fondacion i përbashkët ndërmjet komunitetit musliman i përfaqësuar nga myftiu aktual i Tiranës, i cili nuk i përket grupimit të cilit ka probleme me shtetin turk, dhe pjesëtarëve të tjerë që mund të jenë edhe nga përfaqësues nga shteti turk, po edhe të tjerë besoj që do të jenë shqiptarë. Deri tashin me sa di nuk është themeluar fondacioni, se kur do të bëhet kjo ngjelet në dorën e komunitetit musliman. Dhe këta do të menaxhojnë gjithë atë kompleks, siç u tha, të xhamisë në Masgjas. A është kjo zgjidhje më e mirë e mundshme? Sigurisht që kjo nuk është zgjidhje më e mirë e mundshme, mirë, por ne kemi këtë lloj ngërçi dhe ky është realiteti. Pra, xhamia duhet të dorëzojë komunitetin musliman institucionit. Dhe jo të kishte varësi apo fondacione apo kështu duhet të ishte. Dhe është normale sepse nuk ka as institucion tjetër. Fal tani, vetëm bëj një pyetje jashtë mënyrave se si procedohet në komunitete muslimane të tjera në vende të tjera të botës. Flas për këtu tek ne. Tani ishim ne që ja bëm kërkesën Turqisë, hajde ndërtoj një xhami tek ne. Shiko, ne sa tjetër, kemi pak një stil. Tani më fal, pse do kishte interes të ndërtonte në mos gabojun kjo do jetë xhamia më e madhe në Ballkan? Në fakt që më fal për ndërhyrje, si do rela, vetëm diçka. Për efekt transparente, vetëm diçka. Ideja për ndërtimin e xhamisë dhe fondet në përgjithësi janë mbledhur ose kanë filluar që të mbledheshin nga besimtarët në Turqi që nga viti 1992. Pra ideja, është e hershme, duket që aq shumë vite. Yes, seriously. Xhamia e Namazgjas filloi guri fillestari sa është vënë 1993-shin, kur ka qenë kryetar bashkisë Ali Kelmendi i Partisë Demokratike në atë kohë. 1993-shin. Dhe ajo ishte marrë përsipër të ndërtohej nga familja Al Fauzan, është një familje që ndodhet në gadishën arabik, në Arabinë Saudite, dhe ata xhamia nuk u ndërtua për arsye politike. Pa. Nuk u la nga pushteti atëshëm për shkak se ishte pranë parlamentit dhe u zvarrit në mënyrë të tërzgjatur. U ndërtuan dy objekte të tjera të cilët ishin parashikuar, kisha katedrale katolike edhe ortodokse. Dhe derisa në fund fare fillimisht u propozua kur ka qenë kryeminist Rama, ka qenë kryetar bashkie. E di pra, di, e di. E gropa e Hajdin Sedis që njihet. Më pas u zhvendos ke xhamia në Masgjas për të debatuar. Pastaj kur refuzuat të mos bëhet tek parlamenti, u tha pse mos bëhet aty ku është po themi gjithë komuniteti musliman shqiptar, pse duhet ta bëni para parlamentit? Në fund? Jo, toka është çiko. Ka pasin të bëj çështje debate për çështje pronësie aty ku propozua. Si përfaqe ishte pamjaftueshme. Kjo ishte pronë e komunitetit musliman. Pra, Namazia ka qenë tokë e komunitetit musliman. Është përballë institucionit të komunitetit musliman. Jo, nuk duhej përballë parlamentit, etj. Çfarë nuk u tha asaj kohe? Ka ngjerë ngërç politik. Jo të zhvendoset parlamenti, që mos zhvendet. Tani u desh Rama asaj kohe ka qenë kryetar bashkie. Tani u desh që të vinte Partia Socialiste në pushtet. Se vendos kryeministri zoti Niko Peleshi të firmosë dokumentin për të thënë tokën e Turqia. Pra një marrëveshje që u bë. Turqia sotme apo Turqia kur filloi ndërtimin e xhamisë nuk ishte Turqia e 93-shit. Ishte tjetër situata, tjetër zhvillim ekonomik, kështu që duke qenë se ajo xhami nuk u bë, ata e morën përsipër do ta ndërtojmë ne.
do ta bëjmë ne. E marrëm përsipër dhe në bazë të një marrëveshje që arritën. Po sigurisht bën një marrëveshje me komunitetin musliman fillimisht. Ka qenë një marrëveshje me komunitetin musliman të Shqipërisë. Mfal, në mos gaboj, në Turqi ka një ministri për kace që është zyra e Dianetit që thon ato se me çështjeve fetare. E çështjeve fetare është pjesë. Ajo zyra arriti një marrëveshje me komunitetin musliman shqiptar të Shqipërisë për ndërtimin e xhamis. Ata e morën përsipër. Sigurisht që donacionet erdhën nga populli turk. Ne kemi pas një inaugurim që u bë kur fillon punimet, ka qenë edhe presidenti jon Indieri Bujar Nushani atëre, dhe ka qenë edhe përfaqësuesi kryetari i komunitetit musliman atko në ceremoninë e fillimit. Më pas ndodhi shumë në periudhën që është bërë falë i grushit të shtetit, që është bërë është dhënë leja atij inaugurimit që ju thoni. Le të themi që deri diku kanë qenë dakord të treja partitë politike, LSI-a, ka qenë kryetar kuvendi në mos gaboj zoti Ilir Meta, Edi Rama kryeministër, zoti Bujar Nishani. Nuk ka pas diçka kundër edhe për shprehjes. President, pra të gjitha partitë edhe institucionet kanë qenë dakord, zoti Peleshi ka firmosur. Po, sepse kjo bë gangren për vitet e tëra dhe të gjitha partitë politike thanë që ne do ta japim lejen për xhamin. Ndërkohë që leja ishte dhënë parimisht, mirë por nuk leje praktikisht. Aty pati edhe një problem konflikti deri diku me disa pronar tokësh për shkak se u zgjeru territori. Ajo vazhdon të ketë një lloj konflikti, çështja në gjyq. Dhe u zgjidh përfundimisht që xhamin do ta ndërtojë Turqia në bashkëpunim me Arabinë. Tani çfarë interesi ka Turqia të hedhë para të investojë me paratë muslimanëve në Turqi, siç ju thoni? Dhe të mos ketë asnjë lloj aksesi. Po qira s'bën vetëm për jo, interes. Në fakt vullneti politik ka ekzistuar vazhdimisht. Vullneti politik nuk ka qenë politik për të ndërtuar xhamin. Domethënë, Partia Socialiste ka qenë ata që ka qenë kundër pavarësisë më së herë në shoqëri. Jo, shiko, vullneti politik ka ekzistuar. Ka ekzistuar jo herët me namën, por më vonë ka patur një vullnet të qartë, të përcaktuar qartë për ndërtimin e një xhamie. Por pra, është histori e hershme. Është histori e hershme. Dhe ajo që unë po përpiqem të them është të mos e sfumoj të gjitha ato konflikte ose Krishti edhe Krishti Muhamedi të ngjallën pra planin francez nuk ndryshon. Pastaj pse ndryshoi Edi Rama 180 gradësh në vetë tjetër, vetëm diçka. Pse ndryshoi Rama pastaj është marrëdhënia me Erdoganin. Ne shohim në rrjetet sociale sot. Shohim disa prej projekteve të cilat janë në formë e trëndafilit etj etj që promovohen në rrjetet sociale nëpër botë, që thon kjo xhami është në Tiranë, kur në fakt ajo xhami nuk u bë kur. Kanë qenë pjesë e projekteve të cilat janë prezantuar për të bërë xhamin e namazjas. Tani, kjo xhami me këto katër minare, kjo xhami kaq e bukur, kaq me vlera të mëdha, domethënë, por edhe nga ana estetike, edhe nga ana gjithë të frymëzon. Dhe kjo tregon që ne shqiptarët, dëgjoj, jo për te asaj, ke qeftë tash, por tregon, dëgjoj tani, shiko, topulli vjen nga një familje që ka luftuar me turqin tani, vetëm diçka. Tash, le ta shohim, ne duhet ta konsiderojmë ngritjen e kësaj xhamie, sepse populli shqiptar po restauron vlera shpirtërore, për te vlerave materiale, për te vlerave të zhvillimit, për te urbanistikës, për te gjitha këtyre, tashmë po merr veten, po restaurohet, po restaurohen edhe vlera shpirtërore. Siç është ngritja e kësaj xhamie që ne duhet të krenohemi, qoftë edhe me objektin vet, pasi është objekti më i madh fetar në Ballkan, pra xhamia më e madhe në rajonin e Ballkanit. Laçi. Do të shtoja që kur nuk ka pasur vullnet politik shqiptar të brendshëm partiak për të dhënë zgjidhje asaj tullës e cila u vendos në vitin 92 mos gaboj nga 93 nga ish presidenti Berisha.